Në Republikën e Maqedonisë të Veriut tërmet me magnitud 7.7 nuk pritet. Nuk pritet dhe nuk projektohen objekte për këtë. Magnituda që të ne është regjistru ma e lalt, është magnituda e rajonit të Dibrës me 6.2 dhe tërmeti i folim për tërmet e faktik që ka ndovur në Podgoricë me 6.4. Me këtë më thua që nëse kemi 7.7 ishim shi. Shi, ne nuk i projektojmë. Të ne është kufini diku rreth 7 dhe me këto projektojmë. Kush i ka fajet kur bie një objekt? Fajn e ka mos ndërtimi si pas kodeve. Nuk e ka fajn projektanti. Projektanti çdo herë projekton si duhet. Faj kryesor është tek ndërtu si objektit dhe tek organi mbikëqyrës. Se sa i kam pardorur parimet. Por, edhe një gjë mos të harrojmë. Ndërtimit mund të jenë cilësore, por lëshimet vogla mund të na vinë deri te kollapsët. Se ka rregulla, ka kode dhe çdo objekt është koncept hulumtimi vetë. Prandaj, duhet jemi shumë parasysh. Këtu të ne akoma përdorim dosa logari me kompjutera apo ato, që nuk e përdorim ne që i thomi pushoverin në shkencë, analizën jo lineare. Bon vetëm analiza lineare. Për shkak se objekti gjatë tërmetit zhvendoset, do më thonë, shka do në të të zhvendosja, ndrejt, varsish prej ndërtimit të objektit, zhvendosja mund tjetë në drejtim boshtit X ose Y, varsish nga cila anë ka tërmeti, dhe këto zhvendosje varen nga lartësia e objektit. Dhe mund të objekti të jetë i fortë, por zhvendosja të jetë e madhe. Dhe shkencëtarisht ne i llogarisim zhvendosjet për 1 minutë, 60 sekonda. Në Turqi ishte 100 sekonda, që akoma në analiza shkencore ka koncepte ndjera.